Martini, nesër starton kampionati. Besoj që pritet me interes nga Vllaznia ky kampionat i ri. Normal, fillimi i sezonit jemi mundu me të lehtësu ekipin në gjithë repartet. E dina që do të jetë kampionat i vështirë, më i vështirë se i vjetshmi. Kështu që kena punu, nuk jemi akoma aty ku duhet me kenë, sepse edhe faza përgatitore ka kenë shumë e ngarkume, kam të janë trona, gjithsesi, duhet jena të gatshëm për fillimin që është nesër. Çfarë ju bën të mendoni, profesor, se do të jetë një kampionat më i vështirë? Po është më e vështirë, është më e vështirë sepse ka skuadra që janë bërë shumë të forta, kanë shpenzu shumë, janë ekipe që edhe kanë si Egnatia, si Dinamo anën financiare me kalimin njëna në grup dhe tjetra inshallah do ta kalojnë nesër, sepse sot, sepse i uroj, janë forcuar edhe financiarisht, janë forcuar edhe me lojtarë, po ashtu edhe Teuta, po ashtu edhe Tirana, kështu që do jetë kampionat më i fortë. Shumë ndryshime në përbërjen e skuadrës nga sezoni i kaluar. Një dëshirë juaj për ta ndryshuar skuadrën apo ishin edhe zgjedhje lojtarëve? Jo, ishin zgjedhje të lojtarëve, do të thonë, ishin 3-4 lojtarë ose 5 më mirë që doshin me ik, nuk kishin mundësi me i majt. Ku është dëshirës tonë, kuptohet. Kështu që ishim detyruar për me i lëshu, kështu që jena mundu, kena blerë lojtar, kena marrë lojtar mjaft mirë, që do të ndihmojnë shumë gjatë kampionatit. Pse u larguan, profesor? Pa pyetje që duhet me bë atyne, sepse skur diçka s'është në dorën teme, nuk mundem i dal për zot. Profe, në këndvështrimin tuaj, si vjet organika është më e fortë se vitin që shkoi, si e shikon? Jo, ne jemi mundu me bë një ekip shumë të fortë, një ekip që do të kërkojmë prapë me bë lojën tonë. Ndoshta kemi më pak fantazi, por kemi më shumë muskuj. Kështu që normalisht ndryshimi, se po thuj se janë 7 lojtarë të formacionit që janë largu, nuk është kollaj të fusësh 7 tjerë dhe t'i bësh me lujt ashtu siç ishin ato të tjerët, sepse dojnë kohën e vetë, mënyra të lujtunit këtu, me mënyrën e të lujtunit si kanë lujtë ekipet e veta, kombinimi me njëri tjetrin, kështu që janë disa gjëra që dojnë kohën e vetë, megjithatë shpresoj që t'i bëjmë sa më shpejt gati të jenë harmoni të plotë. Cili do të jetë objektivi i Vllaznisë këtë sezon, profesor? Objektivi i Vllaznisë. Ne do i bëjmë ndeshjet një kundër një çdo kundërshtarit. Më ne me kalimin e javëve do të jena edhe më të qartë tek idetë tona, sepse thash që janë shumë ekipe që kanë hyrë në garë për me fitu titullin kampion. Kanë cilësi më tepër se na faktikisht, megjithatë unë kam ndjem që kanë dëshirë me punu, kanë dëshirë me stërvit, nuk kanë frikë mu ballafaqu me asnjërin. Kështu që do ta shohim me kalimin e kohës. Profe, i kënaqur me afrimet e merkatos deri më tani, meqenëse është edhe intervista e parë e juaja në këtë prag sezonit dhe prisni diçka tjetër nga kjo merkato? Ne jemi pothuajse të plotësuam, pothuajse, jo pothuajse, po jemi të plotësuam gati në çdo repart. Në qoftë do të kena ne një lojtar që do të ishte au, do ta marrim. Por gjithsesi, me këtë lojtar jemi të gatshëm me fillu kampionatin. Profesor, me që nuk keni folë për sezonin e kaluar, si e cilësoni? Tri ndeshje, cilat Vllaznia i hupi, e pati dy herë shansi. Një herë ndeshjen e parë direkte, por ju dha shansi edhe një herë tjetër pas asaj fitore. Në gjë, Dinamos, e cilësoni si një dështim apo si e shihni? Jo, dështim. Dështim do të ishte në qoftë se Vllaznia do të kishte qenë 25 herë kampion, të 25 vjet rresht, edhe do ta humbte si met. Po ne kemi 25 vjet që s'jemi kampion, kështu që nuk më duket dështim. Dështim personal po, dështim zhgënjim për tifozat po, sepse ishim afër. Megjithatë, të këqijat, ato të metat tona, dobësitë tona që kishim në ato momente, ju shtu edhe arbitrimi, sepse unë kam humb kundër Dinamos në Kupën e Republikës, kam shku 0-2, më është hangër një penalti ose një gol që vetëm jo gjëngjaja e din që ishte në VAR. Edhe ndeshjen me Egnatin jam dënu me një karton të kuq të pallon që do të ishim prapë në finale. Dhe më thënë, përveç asaj që ne s'ishim formën e mirë, Ishin dy gabime arbitrore që na ndalën edhe Kupën e Republikës dhe kampionatin. A keni reflektuar ju personalisht, profesor, për disa ndoshta ka një pjesë që i quajnë gabime, një pjesë ju kanë dhënë drejt, ju kanë mbështetur që kanë ndodhur sezonin e kaluar, pra debate me trajner, me media, me disa lojtarë brenda ekipit, them, keni një lloj reflektimi për sezonin e ri që ndoshta mund ndikojnë drejt për drejt tek ekipi? Nuk e di, në qoftë se është ky problemi i 25 vjetëve që s'është dalë kampion, mund të jetë edhe kjo pyetje që thonë ti, po jam i bindur që s'mundet me më mbyll kërkush gojën, nuk mundet kërkush me më ofendu, nuk mundet kërkush me bë arrogantin, as kundër meje, as kundër ekipit tim, as kundër qytetit tim. Nesër start kampionatit me Skënderbeu. Besoj që objektivi vetëm është ta nisim me fitore. Jo, ndeshje të vështira, ndeshjet e para janë shumë vështira, janë shumë vështira. Ne shpresojmë të bëjmë çmund dhe besoj verbërisht që do të fitojmë. Megjithatë, Skënderbeu është një ekip që ka bërë blerje, shumë blerje, nuk e di se sa nuk e njohim mirë njëri tjetrin, janë shumë faktorë që e bën ndeshjen të vështirë. Megjithatë, unë them që nuk ka emra Skënderbeu, Egnatia apo kushdo tjetër, janë barabartë fushën e lojës, diferencat nuk janë aq të mëdha. Kështu që do të jetë një ndeshje e luftume, do të jetë një ndeshje që do të kërkojmë nga fillimi deri në fund për me e fitu, mandej rezultati nuk është edhe krejt në dorën tonë, thashë janë edhe faktorë tjerë. Profe, Skënderbeu deri në këtë moment e ka merkaton e bllokuar. Jeni të përgatitur për dy skenarë edhe me lojtarët e sezonit të kaluar që ka pasur Skënderbeu dhe me afrimet që ka bërë? Thashë, prandaj thashë e njoh shumë pak skuadrën e Skënderbeut si është ndërtu, skuadrën e vjetër gjithashtu e njoh shumë pak sepse kanë luajtur kategorinë e parë. Kështu që informacionet janë të pakta, përveç atyre ndeshjeve miqësore që ka bërë që i kam ndjek me anë të videove dhe thash jena një fazë që duhet e di që loja s'do të jetë nivelet e nalta, por është fillimi i kampionatit, duhen pikët dhe duhet i marrësh këto pikë gjithsesi. Një strukturë e njëjtë, profesor, por një formulë ndryshe këtë vit. Është më mirë kështu? Nuk e di unë, vjet e kena mbyll 36 javë, e kena mbyll në vendin e parë, ju e dini si shkun punët dhe hum në fund. Simjet të paktën formula 6 ekipeve vajtje ardhje, tri fazat dhe vajtje ardhje është më logjike, më e mirë. Unë prap jam me formulën do të kishte kanë më mirë ndoshta siç ishte me 36 ekip, me 36 ndeshje do të marrin kampionati, por megjithatë më duket formulë interesante, shpresoj të funksionojë. Profe, ka interes edhe për katër afrimet e fundit me Meti, Dylise, Tunkara dhe portieri Cristian Avram. Do të jenë gatshëm për nesër, kanë arritur të shkrihen me grupin dhe a do të jenë gatshëm Kobiljar dhe Gurishta, duke qenë se kanë dënime nga Komisioni i Disiplinës? Po thuj se, dhe më thënë, kemi disa, Dylise edhe Tunkara është akoma nuk janë në kondicionin e tyre fizik, do të jenë, apo s'do të jenë nesër, do të vendosim momentet e fundit, sepse për fat kemi edhe lojtarë tjerë, nuk është shqetësuese, e rëndësishme është që me kalimin e kohës munden mu shumë shpejt do të integrohen me ekipin, janë lojtarë që do të na ndihmojnë gjatë gjithë kampionatit. Gurishta është i dënum 6 javë, nuk ka mundësi për mu fal, sepse mas 3 javëve dënim mundet mu fal, kurse Kobiljari është do të falet. Do të paguhet ajo që ne kemi. Ka lojtarë që mund mesin jashtë liste, profesor, ka një dyndje lojtarë që flas në momentin e federimit. Nuk e di për federimit, sepse nuk është se ne kemi datat e federimit janë deri me datë 31. Ne kemi mundësi federimit edhe të ekipi B, kemi mundësi federimit edhe të ekipi 3, kështu që Jo, flas për ekipin e parë. Po jo. Që mbeten jashtë, që detyrojnë të lënë tek ekipi i dytë. Jo, po kjo është nuk është arsye që ngelen jashtë, kjo është arsye që ne po ruajmë edhe në vend për një lojtar tjetër të ri, sepse kemi thash edhe bën, edhe të trit, sepse kemi Uldedajt, kemi Bizin që munden na me i federu edhe të trit, kemi lojtar tjerë që munden na me i federu të bëja, që do të jenë prapë pjesë e ekipit të parë, por kjo është ajo luksi i grupit, i ekipit B, sepse kështu është formula e tillë që mund na me i huazu, mund me i çu atje dhe me i marrë edhe për ndeshje, kështu që s'është ndonjë problem i madh. Sezonin e kaluar të gjithë menduan që pika më e fortë e Vllaznisë ishte cilësia e lojtarëve. Si vjet, cila do të jetë pika më e fortë e kësaj skuadre? Jo, ne kemi prap cilësi, kemi prap cilësi, thash qysh në fillim të intervistës që kemi më tepër muskuj se sa cilësi. Megjithatë edhe cilësia nuk na mungon. Unë ju siguroj diçka që. Do të do të bëjmë lojën tonë, do të jemi agresiv me çdo kundërshtar, e do të mundohena në çdo moment me kenë 100% fushën e lojës, shumë mirë është sepse edhe bankinën edhe rolet i kemi dublume, sepse vjet kemi pas probleme në zëvendësimin e disa lojtarëve, nga krahu majt nuk kisha lojtar, nga krahu djathtë u vra Kastrati nuk kisha mundësi mundësi zëvendësimesh, kështu që edhe me me Bekimin që ishte vetëm në sulm nuk kishim mas vra si u vra Bismaku nuk kisha mundësi me fut tjetër, tashti kjo organika është më e mirë, kena lojtarë që munden me zëvendësu njëri tjetrin, kështu që them që megjithatë grupi është ai, grupi, forca e grupit është ajo që Cili është mesazhi juaj për tifozët, profesor në nisje të kampionatit? Po unë du personalisht, personalisht e jetoj si ata, sepse e di se kena ndru një kampionat tonë për me fitu, nuk arritme, e, mesazhi masi, mas tonë kësaj kohë dal intervistë dhe flas, e, është shumë i qartë në radhë të parë njës për atë mos fitim kampionatit, thash më dhem mu, atyne, familjeve tona, sepse ka kanë një kampionat shumë stresues, më vjen keq që Por, jeta vazhdon, kampionati fillon i ri, inshallah edhe me mendimin e tyne, me dashamirësinë e tyne, mundena me ecë përpara. E shihni Vllazninë si pretendente? Po është shpejt me diskutu, është shpejt, shumë shpejt me diskutu, 86 javë, pa fillu kampionati, nuk mundem me thonë kurrgjë të tillë. Profe, keni një koment edhe për rregullin e ri të Federatës Shqiptare të Futbollit për aktivizimin e lojtarëve me vitlindje 2007. Ka Vllaznia në organikën e saj element cilësor që mund t'ja dalë mbanë të aktivizohet me një. Jo, unë me thonë që nuk jam pro, nuk mundem me thonë. Por që duhet ishim lajmëru ma përpara, sepse ne kishim bë blerje disa lojtarë dhe për arsye të kësaj formule këto lojtarë na mesin hije. Kështu që jam pro, jam pro, por duhet kishim kanë lajmëru ma përpara.